është bërë sot në nshkrimi i kontratave në mes të komunës të Tuzit dhe klubeve sportive të cilat veprojnë në komunën e Tuzit. Mjetet e parapara për klubet sportive ndahen përmes konkursit publik i cili shpallet nga sekretariati për veqeverisje lokale. Për 5 klubet ishin parapar një mbështetje në total prej 30.000 euro. Mjetet janë parapar për klubin e tekvandos Besa 11.000 euro, klubin futbolistik Malsia 9.000 euro, klubin e tekvandos Alba 4.300 euro, klubin futbolistik Tuzi 4.300 euro dhe Qudo klubin Dërqiq 1.400 euro. Prezent ishte edhe kryetari i komunës së Tuzit Nik Gjeloshaj, i cili shprehet që këtë vit është rritur mbështetja për klubet, por me shpresë që kjo do të rritet çdo vit më shumë. Gjithashtu mori në konsiderim dhe një propozim nga drejtuesit e klubeve që sportistët që tregojnë suksese gjatë vitit, në fund të tij të shpërblehen individualisht nga komuna. Kompetenci sot që bashkë jemi këtu për me konfirmo mbështetjen që në komunë e Tuzit për zhvillimin e sportit në kontinuitet prej vitit 2019, që nda mjetë shumë vogla për sport, i kem rrit në vitin 2020, ndërsa në krahasim me vitin 2020 edhe këtë vit i kem rrit mjetët që mbështesin sportin, jo vetëm klubet të cilat nuk jem na pronar, po ne mbështesim dhe klubin që jem na pronar, klubin futbolistik Dečić. Këtë unitet mendoj që edhe vitin e arshëm do të vazhdojmë këto mjetet që janë para pa si mjetë vitin e arshëm, përse që kanë me kartë prap edhe ma të mlaj edhe do të banë konkurs publik në basë kriteriumeve që kemë përcaktuar për me nda. Dëshiroj suksesën bunë, edhe saj përket sportit, zhvillimit sportit, në komunë gjithmonë këni e pa derën hapur për me pa mundësit, besoj që këto mjete do të përdorën për zhvillimin e sportit dhe projektit që i keni lanë, dhe me shpresë që në të ardhme në kjo muaj dhe ma shumë në kontribua për zhvillimin e sportit. Këtë vit, janë da në basë konkursit 30.000 euro, janë ka përcaktuar kriteriumet cilët janë përzgjedhur në bazë numrit të ushtruesve, në bazë rezultateve, në bazë gjithave. Klubi Tekvandos Besa janë dha 11.000 euro, klubi futbollistik Malsia 9.000 euro, klubi Tekvandos Alba 4.300, klubi futbollistik Tuz 4.300 dhe klubi të Gjudos Tuzit 1.400 euro. Do të thotë total 30.000 euro. Ne zhvillon një bisedë me trenerin e klubit futbolistik Malsia David Camaj për të mësuar më shumë mbi mbështetjen që i ofrohet nga komuna dhe sa u ndihmon kjo të mbulojnë shpenzimet vjetore që i ka ky klub. Po, me të vërtetë jam shumë i kënaqur, jam shumë mirënjohës për komunën e Malsisë. Vetë fakti se dini vite me radhë, gjithë ato vujtë, gjithë ato shtirësina që i ka pa klubi Malsia, kjo komunë me të vërtetë pe vlerëson punën tonë. Dhe unë jam shumë mirëhos dhe i përgëzoj për punën që janë të bë. Si që dini, nga sot nga klubi Malsia, kem lojtarë që në pretendojnë në Evropë. Ata para këtyne nuk kanë ditë të vlerësojnë, bile e kanë marrë lecisë sharake. Kur shkoshim në Gjermani, në thoshin për shkonin e ekskurzoni. Kur që sot kjo komunë për në vlerëson, jam shumë i knaqëm. Duhet të përgëzoj për punën që janë të bë. Ashtë një obligim moral që edhe ne si klub do të mbështesim, do të mbrojmë dhe do të duhem këtë komunë, sepse kjo komunë është e gjithë Malsisë, i përgëzoj për punën dhe shpresoj që në të ardhmen do të vazhdojnë përsëri të mbështesin sportin, sepse si shihni klubi Dečić sot na prezanton në Evropë, është një gjë historike, nga klubi Malsia sot kemi lojtar në për Evropë, dhe jam mes i sigurt në të ardhmen që nga klubi Malsia po nga klubet tjera do të ecin përpara të prezantojnë Malsinë ashtu si duhet. Këto mjetet të cilat ndahen sa mund të mbulojnë shpenzimet të cilat ka klubi juaj dhe keni mbështetje të tjera që të mund të funksionojnë normal? Po, sigurisht, se dini futbol një sporti më i popularizuar dhe është ka shpenzime më të mëlaja, vetë fakti se një turnament marrë shpies në fërsi, dikun këtu në Kroacia, po bosë që në qëkojnë 3-4.000 evra, sepse nuk mund të qëkosh me 2-3 apo 4 lejtarë, po të lypen minimum 20 lejtarë, ashtu që janë shpenzimet. Këtë vit me 2 selekcionime që kemë marrë pjesë nga gara republikane,
kem pa 30 gara me një gjenerat, gjenerata 2011 dhe gjenerata 2009, dhe më hanë 60 ndeshje, kem pa logaritje ju 60 javë, li për qëkosh në Podgoric, te paguash taksin, në qëmë se nuk kemi mjetet tjera, balon sala, refera, transporti, mjeku, sigurimi, gjitha të gjana janë shpenzime, pra futbali ka shpenzime, por prapë thëmë jam shumë i knaqër, shumë i lumtur, duhet të përgëzoj komunën, le sigurisht nga klubi Malësia dhe të kanë beshtetje, nga unë personalisht, nga prindja, nga klubi, sepse me të vërtet lypet e mëllëral, lypet e mëllëral sepse e dim se si nga kanë beshtet vitet tjera, kjo është ka herë lypet e mëllëral, të fasim ashtu si ja, e di se mjetë e lypen bothe, por këto mjetë me sigurit dhe në mënojë që të ecim për parën, është një obligim, punojmë edhe ma shumë dhe rezultatën me sigurit do vinë. E li herë përgëzoj dhe falenderoj komunën për mbështetje. Në nënshkrimi i kontratës nuk u bën nga klubi i Taekwondo Besa, të cilët sot para komunës e Tuzit ishin në një protest paqësore me pankarta në duar, të cilët paralajmëruan edhe pezullimin e aktiviteteve. Për të mësuar arsyen, ne zhvilluam një bisedë me trenerin Nikol Gegaj. Po, fatkeqësisht as ender se kom mendua se do të ndollin kjo, se ne në vendin ton do të na duhet të protestojmë, sidomos klubi Besa me një përvoj le tradit gati 30 vjeçare, le në këtë njërë të keqë trajtohën në gana e komisionit. Ne së parit, dhe më thonë, pasi që ishim të zanun, le ishim në kvalifikime për lojra olimpike me Zinedinin, fituam një informacion faktikisht me vones rastësisht se janë da mjetet e caktuame. Mirë po, ato mjetë të vërtet cilat e kishtë të caktuar komisioni, nuk i takoshin as pikave të cilat rezultojnë që si qihni aty, dhe më thonë, sigurisht nuk janë marë parasysh vlerat, apo puna jonë në mënyrë serioze dhe në mënyrë dinjitoze që e kemi pas, dhe prandaj është kemë mënyrë protestit që vërtet të shohin të gjithë këshiltarë, të gjithë politikantë dhe organet komunale që ne duhem përkrahje konstante, serioze, sepse jemi klub serioz, me punë serioze, me rezultate serioze, edhe ashtu do të mbetet. Mirë po, shtrohet pyetja, a mund të vazhdojmë nëse s'kemi përkrahjen, se ato mjetën nga buxheti janë mjetët nga qytetarët tonë, edhe duhet të gjithë t'i ngëzojmë, mos kemi diskriminime, sepse shohim se klubi Deçici t'i ngëzojnë gjitha drejtat dhe mundësit, mirë po, ne jo. Pse? Me rezultate evropiane, pse me rezultate që në navi bota, dhe më thonë, thjesht është dashtë kjo pyetje më ban, edhe pare viti ri kom dërguar një letër, sugjeruim se qka të veprohet dhe qka të banhet në drejtim ka klubi Besa. Mirë po, kemi pas heshtje, kur farë përgjigjet, fatkeqësisht kjo është një përgjigje që e shojmë. Shtohet pyetja edhe përpara para se u përshëndetëm me kryetarin, bani një pyetje politike, mirë po ne nuk merën me politikë, na merën me qashtje sportive, le ashtu do t'jenë, më thëmë, sporti do të përkrahet t'i jashtë lojve, jashtë dilave të ndryshve. Ne, si klub Besa, nuk jemi gati me ba dila me kurkan, le marveshtje në dam të sportistave. Më thëmë, thjeshtë, edhe një herë them se këta sportista, këta që kanë afirmua Malësinë, kombin tonë, shqiptarë, në tanë kohën, dhe më thonë, me një sakrifikitë, si jashtë zakonisht të malë, si janë këtë paguëm, e dim se sportistët e klubit Deçic janë të gjithë paguëm, baje gi mirë. Nuk kemë dy kërkuar në atë mënyrë të kemë pagesë, si që i bëhet Deçicit, po të kemë një përcjellje konstante dhe që rezultatet tona të vlerësojnë në mënyrë si që duhet. Mund të ceki vetëm një gjë, për përkrahjen e Zinedinit për këtë vit, dhe më thonë, që kandidat për lojra olimpike, i cili duhet i pesti në kvalifikime,
më ishte shumë afër, ndoshta më kualifikuese, një xhiro tjetër e kishte dërguar për më lufta për të kualifikohet dhe të marrë pjesë në Olimpiadë. E sa për krahje kishte? A dini ju? Zero. Dhe më thonë, për këtë vit folim. A është kjo e drejt? A është kjo në regull? A është kjo një strategji e zhvillimit sportit? Jo, vetëm më njëherë jo. Pra ndaj edhe jem ty e reaguar në këtë njërë. Për sëri, kjo është një mënyrë që normalisht në takon si e drejt, por më vjen shumë keqin nga nga tjetër se jemi këtë shtymë edhe dytyruam të bajmë, sepse shohim që klubet janë fiktive. Zdo më lënë emnin tash, por dihet fiktive, ekzistojnë edhe nda mjeta goxhat bukura. E ato mjete nështa që është dashtë me ju dedikua klubit Besa, më thonë janë dedikuj që nuk punon dhe nuk vepron, por kam me kamet i merë të mjetet nga komuna, dhe më thonë dhe nga bugjeti ynë, ndërsa sportistat cilje bajnë rezultate, promovojnë komunën, flamuri veçanërisht, dhe më thonë, shihni këtu, qka është, qka prezentojmë ne komunën, a banë këta klubit dhe qeqit? Ata e banë sigurisht me rezultate, dhe unë gëzohëm, jam krenar për atë gjë, ose të keq kuptojnë dikush, por e du t'jem krenar edhe për Besën, por të na përkrahin e jo të na dorë të rëkasin. Aja është, më thonë, një mesaj, thjesht, nga data një, ne do të pezullojmë punën, pas të shohim, dhe më thonë, në duar të fatkecisht politikanëve, është ardhmja e sportistave tonë. Pra, do të pezullojmë aktivitetet tona, t'jem ma i qartë, deri në një zilje, shpresojmë se do të ketë mirë kuptim, edhe pse ankesën e kom bazban, drejt kryetarit, mirë po duket, kryetarin është asë se ka lexuar, nuk jam, sepse mua më thirën në komunë që të nënshkruaj diçka, edhe pse është me vonesë, çka të nënshkruaj kur gjoja është me vonesë, na kanë informua për rezultat, dhe më thonë, na kanë thonë se është në webfaqe, por vitin e kaluar na ka pas njoftu, edhe për para ishte një shprehiqe, na njoftoshin për para se është edhe a dëkordohana me gjë. Edhe nëse kem pas ankesa, dhe më thonë, spakut gojore, i keme barë dhe sugjerime që të rishikohen disa gjera. Kisa i rralle nuk ndolli, por prandaj edhe themë edhe njëherë, shumë më vje keq që jem detyruam në këtë gjest, mirë po ne duhet të luftojmë edhe këtë betej e besoj se do dalim krenarë si çdo herë. Kështu që sot nuk do bëhet në nënshkrimi kontratës, apo jo, dhe çfarë pritni, mendoni se do ketë në një reakt? Po se di, thëmë vërtetën është, kanë koha e ty ne, pasi që i kemë banë ankesën, diku ka data letë, ndu këtë letë, pa du më letë, se mbaj me të manë, maj, në po sa u këthujme nga kvalifikimet për lojra olimpike nga Bulgaria, e rastisht erda të djenia, e në të mërë doshim që, shpresosim që do të rishikohet ajo ankesë. Pra, thëmë, nuk ndolli, qka do të veprohet, është përsëri i topi, apo në terenin e komunës tonë, të cilin kem veprua, kem përkrah, më thëmë, aktivitet e klubi Besa ishte, kur ishte Covid-i, me 7-8 veta pranë këtu komunët, në hapat parë, klube tjera si kom vrejtë se ishin të organizuëm, le nuk e bena gjë. Dhe më thëmë, mirë po, te për nështë nështë ata shëllë me folë ma shumë me gjithë se ka këtu kohë shumë të elaborohet, nështë do të këtë raste për ndoni emision, apo do një tryëz të rëmbullak që duhet bëhet për zhvillimin e sportit, e sidomos sportëve të cila e kanë ngrit këtë vend në kulmë, e jo të merëna me politikë, qka ka ban pushteti ma parshëm, por në thomë qka jemi të i bërë tash, qka do të bëjmë të armën, a jo është armëria, ato janë mjetet e tona të bugjetit, le duhem në njërë transparente të dihet se si shpenzohen le të jepet edhe sporteve tjera, se nuk shihni edhe në disa mesaje këtu, është edhe për sporte tjera që të përkrahen në njërë të duhur. Mu e di se bugjeti nuk është çdo herë ashtu cili duhet. Mirë po, mendoj se me do mjete shtojsë, ka mu i mu balë, mu i zilë, krejtë këj problem,
por duket se nuk ka pas vullnet. Ju përshëndes edhe një herë që na përkrahni, sepse kjo është një mesazh, kjo është një pasqyrë, bojini si çdo herë. Ne, si që thash, do të pezullojmë aktivitetet, në pritje jem se çka do të bajnë organet kompetente. Faleminderit.